Bashkëjetesë po shkojnë shumë njerëz. Por martesa është më e saktë për mua. Zotri, si jeni, bashkëjetesë apo martesë? Si kë do zgjidhni? Martesë. Mendoni që bashkëjetesa nuk ja vlen? Yes, nuk është konceptim tim, se perceptoj dot. Po, sa jam në njoh me nuse, jam feju, jam martu edhe Direkt kemi familje. Martesë. Po. Është më Direkt martesë. Pas bashkëjetesës vjen martesa apo jo? Po. Në Nëse rregull. çdo gjë shkon sipas planit, po. Cila do ishte më me vlerë për juve? Bashkëjetesa. Ka i kënë tu puna ime, në tjerë të përë. E kuptoj, mund t'jeni beqar, pra e keni një mendim se kush është më me vlerë për sot? Si si? E keni një mendim se cila është më me vlerë për sot, bashkëjetesa apo martesa? Që për të është, më mirë bashkëjetesa. A mendoni se para martesës është bashkëjetesa? S'po, qërë, normale, Rozana, që nuk në. Direkt martesë. E. Faleminderit. Martesa apo bashkëjetesë? Për mua është më mirë Martesë. martesa. Për rininë e sotme, bashkëjetesë apo martesë, kë do zgjidhnit? Dyja janë të mira. Të dyja janë të mira, po bazuar te rinia sotme? Rinia. Si ka ndryshuar koha? Martesë. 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 Faleminderit. Bashkëjetesa për moshë të thyer, për moshë të vjetër. Bashkëjetesa apo moshën e vjetër? Po. Më me vlerë në këtë botë është martesa. Nuk ka gjë tjetër si martesa, thonë. Bashkëjetesën në të e po gjinë, se të të u bo me të rritin, në ndje shumë gjinë me të rritë. Gjo me e gusht në botë është bashkëshortja. Të fillojsh e të marojsh. Jo merë një shoj tjetër 50 herë në vit.